Kryetaria e Bashkisë Durrësit Emiriela Sako ka vlerësuar me titullin Mirënjohja e qytetit pas vdekjes, një nga figurat e nderuara të sportit dursak dhe jo vetëm, Vladimir Ajazin. Në ceremoninë e zhvilluar në ditën e tij të lindjes, kanë marrë pjesë ish koleg, familjar si dhe përfaqësues të pushtetit vendor. Kryebashkiakja tha ndër të tjera se Vladimir Ajazi për të gjithë dursakët është një ndër sportistët që ka lënë gjurmë, ndaj titulli Mirënjohja e qytetit është plotësisht i merituar. Ladi ishte një sportist ekzemplar, ka dhënë një kontribut jashtëzakonshëm, jo vetëm në fushën e sportit, por edhe si një mësues i edukimit fizik dhe si një edukator i brezave, dhe në fakt ne sot dëgjojmë për të fjalët më të mira nga gjithë qytetarët e Durrësit, por jo vetëm, pasi ai ka pasur dhe një kontribut edhe në arenën kombëtare. Sot, në emër të bashkisë, në këtë ditë, ne kemi menduar që të japim një titull mirënjohje e qytetit me motivacionin në shenjë vlerësimi për kontributin e madh dhe emrin që la si personaliteti spikatur i futbollit, duke rrezatuar cilësitë e shkëlqyera brenda dhe jashtë vendit. Për përkushtimin si trajner profesionist në ecurinë progresive të këtij sporti në qytetin tonë, qytetin e Durrësit, dhe rang kombëtar për vlerat e jashtëzakonshme si qytetar model për të mbetur një nga ikonat e traditës së sportit në Breza. Faleminderit. Në këtë takim ka të folur edhe ish koleg të tij, duke sjell kujtime dhe mbresa nga aktiviteti i gjatë si sportist, por edhe si trajner i Vladimir Ajazit.